Bashkia e Bogradecës në bashkëpunim me Adisën tashmë ka sjellë ndryshime në sportelin e burimit të informacionit, ku të gjithë qytetarët do t'i drejtohen zyrës me ndalesë e cila është ngjitur me godinën e bashkisë. Hyrja në bashki do t'jetë vetëm për administratën, ndërsa qytetarët për kërkesat apo takimet që kërkojnë me administratën do t'i drejtohen zyrës me ndalesë. Me startimin e kësaj zyre do të shmangen përplasjet qytetarë dhe punonjës të administratës. Në zyrën me ndalis do të jetë sporteli informacionit. Me bajtja dhe punët publike, mbrojtja e territorit, zhvillimi i territorit, mbrojtja e tokës dhe koordinimi me njësit, Adisa dhe OKB. Këtu do të vijnë të kryen shërbime online dhe do të marrin përgjigje të gjithë qytetarët për kërkesat e tyre brenda afatit të duhur. Gjithashtu takimet qytetarë dhe punonjës të administratës do të vazhdojnë edhe në ditët e caktuar, të cilat kanë një orar, për të mirëpritur çdo ankesë apo kërkesë nga ana e qytetarëve.